kanë një sektor. Në episodin e 18 të sezonit të tretë të podcastit Flasim të kryeministrit Rama, i ftuar ishte këngëtari Alban Skënderaj. Prej dy dekadash në skenat shqiptare, Skënderaj rrëfeu mbi jetën e tij, fillimet e karrierës si këngëtar dhe familjen. Artisti tha se dëshira për të kënduar i lindi pikërisht kur u largua në Itali në 97-ën, kur ishte vetëm një adoleshent. Dhe për 15 vjetorin tim, nuk e di pse atyre ju lindi ose ideja apo themi që të më bëni dhurat një kitar. Atë kitarën e kam pastaj unë patjetër masakruar, kuptojmë, atë kam mësuar gjithçka me atë kitarë, kam luajtur gjithçka, kam. Artisti tregoi gjithashtu edhe momentin kur kishte vendosur të merrte rrugën drejt Italisë në ato vite të vështira për shumë shqiptar, teksa në dieni ishte vetëm me Oman. Që do iki po mos i thoj babit, do iki vetëm të shikoj, thash se jam kurioz, do kthehem prap, nuk i thash do iki apo kuptohet. Dhe ashtu ishte, ne donim, ne ishim i grup fëmijësh, ishim kurioz, pa çka që kur e mendoj sot është e frikshme, ishin të gjithë me armë, ishin të gjithë, atëherë kishte plasur praktikisht. Dhe mbajmë të morëm një furgon për Pasha Liman. Çfarë viti ka qenë? 97. Ai tregon se ëndrrën e tij realizoi duke u kthyer në vendin e tij në Shqipëri, teksa tregon edhe për recitalin që do të mbajë së shpejti për fansat. I ndrojtur, pa eksperiencë, i pasigurt, pa vetbesim patjetër. Këndova këngën e parë vetëm ty. Dhe ajo këngë praktikisht bëri një sukses të jashtëzakonshëm brenda pak ditësh. Biseda u mbyll me batuta mes kryeministrit Rama dhe këngëtarit, ku ky i fundit e pyet se ku është veten kryeministri pas dy dekadash, teksa i thot se është veten në Katund si njeri i thjeshtë.